Rator me ishte fatkeqësi dhe nuk mundi ja vënë fajin qeverisë. Por po mbushet dimri dyt, mbaroi dimri dyt që njerëzit e kaluan tërmetin pa asnjë garanci. Ka mijëra familje në çadra. Ka mijëra të tjerë të cilëve nuk ju dhas minimumi për të mbijetuar. Pse u bë gjitha kjo? Ju e dini që para se të binte tërmeti, Shqipëria kishte mijëra apartamente të pashitura. Apo jo? Vetëm që shteti këto apartamente t'i blinte dhe t'i vënë në dispozicion banorëve që u ishin prishur banesat e tyre në qytet. Në vend që t'u jepte para në dorë atyre që jetonin nëpër fshatra që ndërtonin shtëpitë e tyre, vuri një njeri, një hajdut me çizme, Edi Rama, e riktheu në kabinet dhe vuri ministër të rindërtimit. Në fakt, rindërtimi është kthyer në një skem abuzimi, vjedhje dhe shpërdorimi. Kjo është arsyeja kryesore, edhe arsyeja vetme pse njerëzit po vuajnë. Se këta edhe rindërtimin e kanë parë si një mundësi për të vjedhë njerëzit, si një mundësi për të mbush xhepat e tyre. Si një tjetër mundësi që një grusht fitojnë dhe gjithë pjesat e shqiptarëve të vuajnë. Ky është problemi që kemi 8 vite. Që gjithë shqiptarët punojnë për një grusht njerëzish. Një grusht njerëzish pasurohen. Një grusht njerëzish jetojnë si sheik me Edi Ramën, me pushtetarët rreth tij, me oligarkët dhe gjithë shqiptarët humbin, largohen. Shumica dërmuese të rinjve do të largohet nga Shqipëria, kjo është katastrofë kombëtare. Prandaj jemi bashkuar të gjithë. Jemi bashkuar nga e majta në djath, në koalicion. Në fakt jemi për te koalicionit jemi bashkuar gjithë shqiptarët. Edhe ata që nuk flasin dot sot se kanë frikë se i heqin nga puna. Ata që punojnë administratë shtetërore, edhe ai biznes i vogël që ka frikë se i vjen gjoba, po në fakt është bashkimi më i madh i shqiptarëve për ndryshim. Dhe me këtë bashkim Shqipëria do të fitojë. Do të humbë Edi Rama, do të humbin gjithë ata dallavergji që edhe tërmetin, edhe pandeminë e përdorën për të vjedhur dhe abuzuar. Tani është e rëndësishme që mos lëm asnjë njerëz jashtë këtij bashkimi. Unë ju garantoj që qeverisja arshme do të ketë ekspert që do të përshpejtojnë dhe do të japin fund procesit zvarritur të gjithë familjeve të dëmtuara nga tërmeti. Si pas kërkesave tyre, jo si pas planeve të oligarkëve dhe të hajdutve, duan të apërdorin edhe këtë proces për të zhvatur prona, për të ndërtuar palate dhe qendra tregtare për veten e tyre, si që përdorin pandemin për të vjedhur parat e shëndetësisë. Jo, do të ketë një grup të ekspertëve më të mirë, që në mënyrë transparente do të administrojnë edhe fondet e bashkimit evropian, që nuk i beson Edi Ramës. Nuk i beson asnjë qeveri të korruptuar dhe nuk i beson qeverisë më të korruptuar të Ballkanit e të Evropës.